Përshëndetje nxënës të dashur. Mirë se po takohemi sërish me mua mësuesin Artan Bislimi. Jemi në lëndën gjuhë shqipe. Së bashku do të zhvillojmë njësinë mësimore, na pëlqen të vizatojmë. Pra, nxënës të dashur, siç e tham edhe më herët, se sot do të zhvillojmë njësinë mësimore, na pëlqen të vizatojmë. Unë e di që ju shumë e doni vizatimin, andaj jemi faqe 110, pra gjuha shqipe, faqe 110. Pra, nxënës të dashur, çfarë po shohim në ekran? Në ekran po shohim një djalë i cili është duke vizatuar, apo po vizaton. Çfarë ka ai para vetës? Para vetës ai ka ngjyrat, ka fletën e vizatimit, pra ka brushat të cilat do t'i nevojiten për të bërë vizatimin. Të bëjmë një përsëritje nga njësia e kaluar që kishim e shkuara, e tashmja dhe e ardhmja. Pra, këto ishin kohët e mënyrës dëftore, pra koha e shkuar, koha e tashme dhe koha e ardhme. Si bën koha e shkuar? Unë kam vizatuar. Po koha e tashme si bën? Unë po vizatoj. Dhe koha e ardhme? Unë do të vizatoj. Pra, shofim kohët e mënyrës dëftore, pra e shkuara, e tashmja dhe e ardhmja, pra kemi vetën e parë, unë kam vizatuar, koha e shkuar, unë po vizatoj, koha e tashme, sepse veprimi po kryhet tash, dhe unë do të vizatoj, pra veprimi do të kryhet në të ardhmen. Tani, çfarë po shohim në fotografinë e parë? Pra, kemi bardhin, kemi mbardhën dhe nënën. Çfarë po bën bardhi? Pra, ju duhet të vështroni figurat dhe të plotësoni fjalit me shkrim. Pra, çfarë po bën bardhi? Bardhi po vizaton. Po bardha çfarë po bën? Bardha ka vizatuar. Po nëna? Nëna do të vizatoj. Tani, po shohim një fotografi tjetër, çfarë po shohim? Dhe më poshtë, kemi një fjali e cila duhet të plotësohet, pra besniku vjen, tri pika, pra besniku vjen në grupin e piktorëve të rinjë. Koha e tashme, apo? Pastaj, bardhi. Duhet plotësojmë me shkrim fjalin. Bardhi do të gëzohet shumë. Është koha e ardhme. Le të vazhdojmë me ushtrimin numër 2. Ushtrimi numër 2 thot, shkruani tekstin duke e plotësuar me fjalet në klapa. Ja, tek e kemi tekstin me fjalet në klapa, të shtunën shkojmë në Durrës, merë me vete fletoren e vizatimit dhe bojrat. Vizatojmë pamje nga bregu i detit, qëndrojmë te curilat, atje është shumë bukur, deti me valjet e ti shtrihem, e kemi në klapa, po Shkodrës të pres do të kënaqemi. Pra ne duhet të shkruajmë ato në kohën e duhur, sepse nëse referohemi, shofim, pra këto fjalet në klapa, kemi shkojmë, pra kemi kohën e ardhme, të shtunën, pra veprimi do të kryhet në të ardhmen, të shtunën do të shkojmë në Durrës, pastaj merë me vete fletoren e vizatimit dhe bojrat, vizatojmë, si du
të themi, do të vizatojmë pamjen nga bregu i detit. Mandej kemi fjalën qëndrojmë, e cila po ashtu është në kohën e ardhme. Pra, do të qëndrojmë te curilat. Atje është shumë bukur. Deti me valet e ti shtrihet poshtë kodrës, të pres do të kënaqemi. Pra, ky ishte ushtrimi numër 2, pra, duke plotësuar fjalët në klapa, ne po ashtu zbuluam edhe kohët në të cilën duhet t'i shkruajmë. Ne të vazhdojmë me ushtrimin numër 3. Thoni kuptimin e fjalëve vizë, vizatim, film vizatimor. Pra, shohim fjala vizë është shenjë e zgjatur, e holl, që bëhet mbi diçka me laps, shënim zyrtar në pasaport, e tjera e tjera. Pastaj fjala vizatim, fjala vizatim është art i paraqitjes në letër, mund të jetë lënd mesimore, pra edukata figurative, e tjera e tjera. Pastaj film vizatimor, pra kemi të bëjmë me film i animuar, shfaqje e animuar në televizion, si që kemi disa filmat vizatimor që ju i doni shumë, Macja dhe Miu, Peter Pan, e tjera, e tjera. Atëherë, nxënës të dashur, këtë pashtu e keni për detyrë shtëpije, pra, tregoni emrat e filmave vizatimor që përshini në foto. Ja, ku e kemi foton dhe filmat e vizatimor, pra, unë kam shënuar dy prej tyre dhe ju keni për detyrë shtëpije të gjeni filmat e tjerë që po shihni në ekran. Nxënës të dashur, kjo ishte njësia për sot, nga unë miru pafshim në njësin e radhës.